pupa, pupa. O, ti e vaj s'për shpi, moj magi, po s'për gje shpi mu unë. Ne jemi dy shqiponja, kom pjerë, kom pjerë, pa. Pardoni ju shqiponja, kom pjerë, kom pjerë, pa. Ne duam më të mirën, më të bukër, më të fshirën. Cila është më e mirë, më e bukra, më e fshira. Ajo është Eli, kom pjerë, kom pjerë, pa. Kom pjerë, kom pjerë, dhe thot patate. I kam e kësut dhe rrë pantalona. Pese, dikush dhe të thot... Jo, në fillim fare, kujtoshit si ishin kështu. Por zë... Më të që me dal... Mirë i kitar, se më ngritan shumë lartë pantalona. Në që është cope hollëve. Ne jemi të shikur një kërpira pipa. Ja, shumë bukur. Duam në të mirë. Okej, le të rrim serioz. Hajde nuk se reja jeme, kam e dorë si bjetë. Hello, Margo! Ti ke shumë happy diçka? Po. Bravo, qo, po fësha gjithmonë kështo. Pse mos t'jem? Jo, jo, pse mos t'jesh po t'thash se t'kumpa. Kam në rësia, mos t'jem. Do me thonë nuk kështë t'kumpa. Shumë ke pa mu happy? Do në herë, po... Seriously? Really? Zakonisht t'kumpa, jo. Te do t'otë really? Me t'vërtet, realisht? Really? Really, jo, po really? Nga që t'a, jo, ti the, unë t'hash që the really. Really? Nuk e dija këte. Nuk do t'a përdojmë në këte. Kuj e lëhomë? Psa? Really? Jo. Really? Jo. Really? Se s'te asë këmë. Really, pupi? Really? Really. Oh my god. A zot. Jepi ati që rikot. Saj që punon i gjofi tonë. Kuj e lëhomë? Që e ti? A ju mirë? Ne jemi dy shqiponja, kom pjerë, më pjerë, më pa. Albiona të e pastru dhe omen e gjumët. Po pra se desha me fali qikun. Me kam? Me ty. Aha. Ka dhe vene tjera? Shumë mirë ka. Një ideja shumë e mirë, më pëlqeu sinqerisht. Faleminderit. Unë që këtu ka shumë lëvizje unë. Do, si t'zesh një vend njeriu duhet t'a kuptoje. Qofë se donë me folje se e kallë dishka po dhe, qofë se nuk është dishka qatë shumë e nevojshme, atër folje dhe ma vonë nuk është problem, po. Ato e dëntisë, onë, se di që donë me folje. Normal. Gjëse si du me folje, është rëndësishme apo jo, du t'flasë. Shumë mirë. Që do në me folë. Gjose do, gjose s'do. Jo, më shpa refuzova. Ti thave dhe ma gjumit, thave pranda e... Po sa atje nuk hynë e dalin shumë njerës dhe du t'flash qëtësisht. Mirë, do me thonë nuk t'kum refuzua, nuk t'ash jo, bile për kund razë. Thash, okej, shkujim edhe qëtër kund që fëse. Po ashtë më ndryshe, ullë ishë atje, bo më atje. Po, të dhe po t'sam, nuk e di. E dhe në ty, këtë. O, është të rëndësishme. Mi afton që ta konfirmoj dhe nuk ta refuzoj, si që ta dhe vetë. Nuk, pëse me refuzoj vërë? Po gjyna, më të talësht ditë të refuzosh. Po, thamë pëse me refuzoj vërë? Të refuzosh një femë, nuk është gjaj letë. Êshtë buta lakë. Falë, diskutim. Nuk të keq kuptohë. Për diskutimu, nuk të ashtë lejgjohë. Po pra se shumica rasteve, për shemë, femrat janë të vështira për të thirë për diskutim ose për i diçka. Po, e apë një qikën e pjesën e saj se kërkojnë nga mashkulli që ta thrasi mashkulli femër. Jo, më e pse edhe femër me të tirë në diskutim nuk e shë pëse që ka të fështirë ose pëse. Për kënë razja është bële mirë që pëse të tirë me diskutu me dikon. Për dhe e sot ti asun nuk e di për shka do me diskutu.
Ma zot kryet diskutimi, më me thon halalli qof që pas ka marr guximin me diskutu për mu, për çiket çiket pun. Tosh diskutimet janë ndryshme. Çfarë vona ta? Si kalon mirë? Shumë përgjithësia me guximshme. Mbo çeve. Edhe duhesh ti jashtë guximshme. Jam. Sa mos më pos guxim, mundesh më ngel një të të në kone guximshme. Luftara. Prandaj s'kam ngel kur. Luftu, mbo çeve. Shpresoj që kur mos më ngel. Vështë të parë. Këj e lëme? Asi të më pa. Qështë të këmë? Mirë, të qështë. Aje mirë. Shumë e lëshme dishka. Kanë ronë të rezitë ashtë njerë dhe dejtë tejtëm. Përveç... Jam të pritë me shku me këqyrë dhamin, me më tjerë valonin. Ha? Jam të pritë valonin me shku të dhamët. Do shkosh? Po juve në s'pëllinim e vete. Do vjetë. Në falë t'ja kjeve më duhet për e disa ditësh. Po. A regulove që atë dhëmbë? Mhm. Jaspo. Qovë se t'pengon, ka t'za. Nësë i bëmë të reagime kështu. Jo, me ndovë se t'pengon ty. Ti, po të më kështë t'pengu, mu në e kështë hek. Po se hoqë është partë ashtë më se le pa vidije. Ti këshërë vetëm, për okay. Dere sa drejto është të dhe më këshërë donë dhe me... Oke, okay, veje pak të lutën. Qa vëtë?